Ma nuk janë shtëpia të muslimanëve. Shtëpia tona janë shtëpiat e shejtanëve televizorit që i shiqojnë atjene. Shtëpit e show televizive që i shohin atjene se çka bëjnë t'rit dhe t'rejat, se çfarë bëjnë nër çarshafa, me kush me ka po puthet, po preket, po shtrydhet. Dhe tanë ditën t'rit tonë, rrinë si huta tu kqyrë çka kanë me sa të i që po bëjnë atëne. Kqyr more çka po bën nona, baba, vllai yt. Qat jetë, reality show që po do me kqyr ti, kqyr në familje tënde një herë, qashtu, kret, edhe ata çka kanë me bë. Pisllëqe po do me pa. Mas pari pisllëqe janë ata të cilët i organizojnë këto show e pisllëkut për me u prek, mu shtrydh t'rit ndërmjet vete. Me i shti me një dhomë, t'rit e t'rejat, flini jo qëtën. E rinia jonë sot është tu eduku me kësi programe. Sot televizioni kabllovik tregojnë për shembull këta vllazni të cilët shkojnë edhe janë inkasant të marrjes paras për të televizione lokale të në Prizren që janë kabllovik. Burri martum të thot, vonë be pi lshoni qata filmat me XX. Pak ma herët, burrat. Të pa ftyrë, të pa moralshëm. E në një shpi, ku është XXX, atëherë të bohot që qështu në mo bohot. X, je i panjohur te Allahi, Allahi të bëtë panjohur mesin e njerëzve. Dhe vdes njeri, s'e kujton kush për një sen të mirë. S'ka lon, një hajrat s'e ka lon mrapa.